se po janë të një grupi në të vogël tifozë shkruat, mund të jenë mund të jem 10-15 veta Bruna, operatori jonë Sokol Qafleshi në ndimon, kanë gjetur dhe ata një strek, shtu si ne, për të evituar që të mos lagen edhe më tepër nga shiu, e bëjnë zërin të dëgjohet edhe duke përfituar nga i hona që ka kjo lloj ambienti, kjo lloj strukture e hekuri dhe me xhama, por nuk janë i numri madh. Gjithsesi kemi dërguar disa video kur në mesin e tyre kanë qenë edhe tifozë shqiptar, tifozët kroat kanë bërë fotografi me flamurin shqiptar dhe me tifozët shqiptar, kanë vendosur qeleshe, madje disa prej tyre kanë mbrohuritur edhe për UÇK-n. Atmosfera miqësore ndërmjet dy tifozërive ndihet, ashtu si po ndihen këta pak tifozë kroat në këto momente këtu Bruna, por vetëm kaq është atmosfera, një grup shumë i vogël këtu në Hamburg, sepse realisht rreshtjet e shiut ja kanë prishur planet të gjitha. Një model për të marrë shembull, vazhdojnë mesazhet e miqësisë dhe të vëllazërisë mes dy tifozërive. Pra motje e ka prishur deri diku magjin, por s'ka problem, gjithë fuqia, gjithë entuziazmi, gjithë emocioni le të shpërthej nesër në stadium Erald, pasi aty është e rëndësishme, jo vetëm kaq, por me një fitore. Tani, nga informacionet që ke, nisur edhe nga konferenca për shtyp e Silvinjo dhe Gjimshiti, cilat janë ndryshimet e minutës së fundit që do të bëjë nesër Silvinjo? Shiko, e rëndësishme është që në stërvitjen zyrtare të zhvillu, që e cila duhet këtë përfunduar në këto momente, në këto minuta, sepse ka nisur e thorës 18:30, dhe është zhvilluar në stadiumet San Paulit, pikërisht për të evituar që fusha e stadiumit të Hamburgut, Volkspark Stadion, të prishej dhe për të bërë të mundur që ky teren të jetë në gjendje optimale për sfidën ndërmjet Shqipërisë dhe Kroacisë. Në stërvitjen e fundit, trajneri Silvinjo i ka patur të gjithë futbollistët në dispozicion, nuk ka patur asnjë shqetësim, është përqendruar shumë seanca stërvitore te taktika e ndeshjes, te rreshtimi i skuadrës për ndeshjen. Mbi të gjitha, është përqendruar shumë trajneri Silvinjo dhe stafi kuqezi te goditja standarde, si në fazën defensive, ashtu edhe në fazën ofensive. Kroacia është një skuadrë që ka futbollist shumë teknik. Mbi të gjitha është Luka Modrić, ylli i kësaj skuadre, por një jetë e si një skuadre që ka 7 lartësi dhe mund të ndëshkoj në shumë raste, dhe për këta arsye trajneri Silvinjo ka përqendruar punën e tij. Por sa i takon ndryshimeve taktike në formacionin titullar, janë ato që kemi diskutuar dhe që mbetën në kuadrin e hipotezave, sepse vetëm në momentin kur do të zbulohet formacioni zyrtar, aty do të mësohen realisht edhe zgjedhjet e trajnerit Silvinjo. Fakti është që Etrit Berisha është stërvitur normalisht me grupin përsëri ashtu si ka bërë gjatë këtyre ditëve dhe do të jetë i gatshëm, mund të jetë dispozicion, mund të jetë ai një alternativë për të marrë vendin mes shtyllave, ndoshta për zvendësuar Tomas Rakoshën, pra kemi një balotazh në port.